Ja, ku jemi rikthyer dhe jemi gati, ose kyshte, faktën unë jam gati. I vetëmi moment i ditës në studio që unë të ratojmë totalisht, mund jam gati dhe doa vetëm të dëgjoj qa bëhet, sidomos për Demin dhe për gjithë shenjët e tjera. Qfarë do të ndodhi sot me planetet? Ndërsa për të tjere, do të thosha që nuk është shumë koha për relax, të paktën edhe ditën e sotme, se si që thamë edhe dje, dita e djeshme dhe sotme, duhet shfrytzuar për detyrimet më të rëndësishme të javës, sepse do të ndryshoj klima mbas ditës së premte, kështu që sot vazhdon hëna të jetë tek Vigjëresha, deri nesër në orën 5:10 të pasdites, kështu që do të duhet të vazhdojmë të jemi me një agjendor mirë organizuar, për çdo gjë të rëndësishme që ka të bëjë me punën, me zyrat, me pagesat, me lekët, por na shtohet edhe një detyrim tjetër nga dita e sotme, detyrime që lidhen me shëndetin. Mm. Kështu që nga dita e sotme deri në fund të muajit, deri në datën 31, një pjesë e mirë e jona, pavarësisht shenjës, do të duhet të kenë prioritet edhe shëndetin. Kjo është përsa i përket klimës së përgjithshme, ndërsa për konkretisht për shenjën e dashit, është një ditë ku janë të vendosur të çojnë ato gjërat që duan në drejtimin që u shkon atyre. Është shumë e rëndësishme të theksoj për taj që nga dita e sotme dhe deri në datën 31 i kanë të gjitha mundësit për të përmirësuar në ndjeshëm në objektivat e tyre ekonomike. Pra me lekun, do të nëse i fillojnë lëvizje që sot, në datën 31 jam e sigur që të ndjenë vetën shumë herë më mirë se që kanë qenë të pak të ndjeri dje. Në 6 ditë? Duket si kur ky fundi muajt është pak i fuqishëm në të mirën dhe në të keqen. Por, një pavarësisht tendencës për risk, për lëvizje, për gjëra që janë pak të nxituara, duket sikur për disa lë rezultat, ndërsa për disa të tjera do të flasim dhe në vazhdimsi që do të duhen të jenë shumë të kujdesshëm. Demi, çfarë duhet të bëjmë? Nëse duan ose më saktë që ndrushmëria, rahatliku, suksesi dhe të ndjerit mirë me pjesën e punës është totalisht në duar tuaj. Kështu që nga dita e sotme deri në datën 31 është pikërisht ky qëllimi i ditëve, po sidomos në ditën e sotme, të qëndrueshmëri, stabilitet në çështjet profesionale. Nëse do ju duhet ndihmë të gjithë demave, nuk do ishte keq që të kërkoni ndihmën e miqve dhe të shokëve, sepse i keni ju mbështesin totalisht ata që ju duan. Kështu që kjo është si ndjesi dhe si tendencë e ditës. Ndihemi për këdhelun. Por edhe jo, është nuk është tamam për këdhelje, është normal që gjithë njerëzit kur merren me një profesion duan që të ndjehen rahat, të ndjehen që e zotrojnë profesionin dhe është një ndjesi më se normale. Sot këtë ndjesi do kërkoni nga vetja, këtë ndjesi do arrini të keni dhe nëse ndjeni veten akoma që nuk jeni në atë qëndrueshmërinë që prisni, nuk do ishte keq të kërkoni ndihmë. Pra, ka një... Unë vetëm gjumi zotëroj do të për momenti, zdi ku të kërkoj ndihmë për pjesën e gjumit. Produksionet. regulo orarët, që tek vetja do kthehesh për atë pjesë. Vim të binjakët të cilët, përsa i përket ditës e sotme, dhe të duhet të... E para, është shumë e mirë për lëvizje profesionale, është shumë e mirë për të ndarë, për të diskutuar, për të rivendosur kushte profesionale, dhe nga dita e sotme dhe deri në datën 31, dhe të duhet të jenë të kujdesshëm me shëndetin e tyre. Nuk ka vend për neglizhime dhe nuk ka vend për anashkalime të shqetësimeve të vogla apo të mëdhaja që mund të kenë në këtë periudhë. Ndërkohë që sot i gëzohen kësaj mirësisë apo bisedave ekonomike që mund të dalin në plan të parë edhe nëse nuk e kanë në agjendën e tyre. Vim të gaforia, ndjen për ditën e sotme, gaforia është e përkëdhelur, sepse do ndihet mirë, do ndihet optimiste dhe do ndihet e kënaqur me veten. Kështu që me një ndjesi të tillë rritet vetvlerësimi dhe bën të mundur që dhe të guxoj, por njëkohësisht të marrë rezultate shumë të mira nga dita. Ndërkohë që për sa i përket fundit të periudhës deri nga fundi i muajit, do të duhet që të jenë të kujdesshëm, siç e thash në fillim të javës, me prapaskenat. Vim tek luanët, të cilët për sa i përket ditës së sotme, duket si kur do të jenë në kërkim të diellit të brëndshëm, të diellit shpirtëror, të gjërave të shpirtit. Kjo që në kajtë mërshme. Pse është të mërshme? Po se do me thënë që më pas ka humbër dielli. Jo, duhet të shijoj. Nuk do të thonë që ka në kërkim të kohës për të shijuar. Në kërkim të... Kjo është e vërtet, është e vërtet. Në momenteve të bukura, kështu që kjo është... Pavarësisht se duhet kemi materjen për të patur ku t'i vendosim gjyrat,
Po ngjyrat e jetës janë ato që e bëjnë të dëshirueshme, e bëjnë të bukur dhe e bëjnë të rëndësishme jetën tonë. Kështu që në kërkim të gjetjes së kohës për ngjyrat, që të mos keq kuptohemi. Kjo është ndjesia e ditës, ndërsa për sa i përket muajit se si mbyllet ky muaj tetor, pak i vështirë do të thosha si muaj, por do të mbyllet me temë qendrore, çështjen profesionale. Për mirë dhe jam e sigur për këta. Vim të këvirgjëresha të cilët... Të financa, si të ishte, Luani? Luani, akoma s'ka ardhur momenti për të ndjerë për mirësimin e ekonomisë, por për mirësimin e punës e ka filluar të ndjej që hënën të hënën që kaloi, me tendencë ndryshimi të cilët kanë filluar që në datën 9 shtatorit që janë në kërkim të ndryshimit të përmirësimit të 9 shtatorit dhe... Kanë filluar, kanë dy javë që kanë filluar dhe e kanë të prekshëm këtë rrugtim. Vlerësimi ekonomik do dhe pak akoma. Pra, të shijuarit e ekonomisë do dhe një qikë ko që të vi. Vem të vizhëresha të cilët përsa i përket të ditës e sotme, do agenda organizim shumë të mirë. Duket si kur inteligenca nuk u mungon, por nga në tjetër kanë një ndjesi si do ndjen më të lodhur, ose do nxjerrin... Atë pjesën si kur i duan gjërat i bëjnë, i duan shpejt, sepse nuk kanë durimin që të presin kohën e durë. Kanë apo nuk kanë durim, pavarësisht agendës e tyre, me çështjet zyrtare, me çështjet me firmosit të ndryshme, që nga noteri banka, deri në çështjet të ndryshme të institucioneve të tjera shtetërore, jam e sigur që nëse i vendosin prioritet, dita i ka të gjitha mundësitë që të japi atë që presin. Është për vizhëreshën, është një periudhë ose një 5 ditë shumë i mirë për fillime të reja, të vogla apo të mëdha që lidhen me kërkesat për veten, si që janë studime, udhëtime, ndryshim vendi, gjërat e kësaj natyre. Vim tek peshorja, të cilët... Kam hënën në peshore. Ti duhet të dëgjoj me vëmendje. Ti mos kam pyetur akoma mamin çfarë ore kam lindur. Me vëmendje sepse është reagimi jot emocional me ngjyrosjen e peshores, ndërsa peshorja, por flasim për diellin tek peshorja, janë reagimet instiktive dhe në reagimet e tyre instiktive, sot dhe në këto ditë do të duhet të shmangin nervozizmin, sepse mund të sjelli ndarje të vogla apo të mëdha, dhe ato që është e rëndësishme jo në raportet personale, po në raportet profesionale, kështu që do të duhet të jenë shumë të kujdesshëm në raport në bisedat e tyre në lidhje me partnerët, me ortakët, me njerëzit që punojnë apo dhe me eprorët, sepse mund të sjelli pak vështirësi kjo pjesë, e cila do të vazhdoi deri nga fundi i muajit, edhe pse për fundin e muajit do flas përsëri, por këmbgul që të them që duhet të jenë shumë të kujdesshëm në fundjavë. Pra nëse e kalojnë këtë periudhë me Jupiterin tek vetja, jam e sigurt që nëntori do t'i japë buzëqeshjen maksimale të mundshme për 2016-ën. Vim të kakrepat të cilët janë të favorizuarit apo të përkëdhelurit e periudhës dhe të kohës. Nga dita e sotme dhe deri në datën 31 është përmirësimi i mënyrës e si ndjen i çështjeve ekonomike, çështjeve praktike në plan të parë, ndërkohë që me moshat e treta të akrepave të duhet jenë të kujdesëm pak me shëndetin, do më thënë të mos neglizhojnë shqecima apo shenja të vogla të dukshme, do të duhet të marrin vesh nga janë, nga i vinë, nga zvinë, me qëllim që të shmangin vështirësit e dimrit. Dolën nga ersira akrepët? Ersira. Nga periudha e vështirë, kanë luar një periudhë të vështirë, dhe 2 vjetë, 2 vjetë e ca, dhe disa, si të mos jetë ditë që qëndër është 2 vjetë e gjysëm, me Saturn dhe me një Mars që flirtoj shumë kohë, dhe eksistenca e Saturnit e kakrepi që duke që është spontan, që udhëhiqet nga Marsi dhe Plutoni, e bën që të jeti kontrolushëm, kjo i shkakton shumë probleme dhe gjithashtu ka kaluar një periudhë e cila ka shoqëruar me pagesat të mdhaja ekonomike, por edhe fizike, kështu që kanë dalë nga jo periudhë, thjesht të gjenë formën e duhur për të kaluar në fazën tjetër. Deri në fund të shtatorit kanë qenë as andej dhe as këtej, në atë periudhën e ndërmjetme. Ndërkohë tani, është e sigur që kanë kaluar në periudhën e mirë të tyre, duke arritur maksimumin e tyre vitin që vjen, me ardhjën e Jupiterit, dhe kur bashkohet dielli me Jupiterin, te kakrepat në tetorin e vitit që vjen, jam e sigur të që do arrin pikën maksimale të tyre. Por që si hapa kanë filluar që në këto momente dhe në këtë periudhë kanë diell dhe mërkur bashkë, kështu që çfarë janë lëvizje, bizedime, sqarime, bashkëpunime, lidhje kontratash apo bashkëpunëtor të rinj, janë
të leta për të arritur dhe ata që i kërkojnë dhe ata që nuk i kanë në plane, bisedat të tilla do të dalin. Vim të kshigjetarët të cilët kanë Venusin me vete, kanë dhe një Saturn, që nuk u shkon, por nuk është se është në potencialin maksimal Saturnit e kshigjetarët, pra nuk është se e llogarisin ashtu si kur se dhe akrepat. Me kitha të një farë vështirësie në këtë periudhë, paktën për 2016-ën, jam e sigurt që e kanë ndjerë edhe kshigjetarët, edhe pse është shumë e vogël nga çka qënë të kur ka qënë, nga çka qënë kur ka qënë të ka krepat. Kështu që, nga dita e sotme, shigjetarët janë ndër ata që do të duhet jenë të kujdesshëm me shëndetin deri në fund të muajit. Ndërkohë që me pjesët e tjera, ata që merren me çështje të rëndësishme, pavarësisht seriozitetit dhe përgjegjësisë, jam e sigurt që dita e sotme jep pozitivitet apo hedh qoftë edhe një hap drejt asaj që kërkojnë, drejt pritshmërive të tyre. Me jetën emocionale të mos jenë më kaq shumë të rrept, sepse Venusi kur na vin për të na ndihmuar dhe na vin zakonisht për të marrë me temën që përfaqëson planetit të cilë i cili vin. Kështu që Venusi përfaqëson dashurinë, familjen, bukurinë, zgjerimin, na nxjerr si problematika për të zgjidhur në më të mirën e vet. Kështu që Venusi tek shigjetarët do të thotë që përveç se që të je mirë, do të thotë edhe tolerancë. Të hapin derën Venusit. E kanë hapur duan, por që të gjejnë këndvështrimin pozitiv, sepse vin edhe për të zgjidhur, për të na ndihmuar, por vin edhe për të na thënë, shikoj, je në vendin e duhur, je në formën e duhur, je në familjen e duhur, kështu që vin për të na shkakton pyetje kur vin. Reflektim. Ka lënë shenja radhës. Kush është shenja radhës? Jashtë Britsjapët. Vim të Britsjapët, të cilët vazhdojnë të jenë me ngarkesa, vazhdojnë të jenë pak të shqetësuar dhe ndoshta pak nervoz në ditën e sotme. Mjafton që grindjen apo pasigurinë e ditës së djeshme mos ta mbartin dhe sot, nëse duan që të jenë mirë me pjesën e të përditshmes me ditën e sotme. Ndërkohë, nga dita e sotme deri në 10-ditën e parë të nëntorit, fillojnë dhe ata një periudhë që të sjellë përmirësime të ndjeshme me punën, me prakticitetin e tyre. Vim të kujorët, të cilët vazhdojnë me nervozitetin e djeshëm, vazhdojnë të jenë me konfuzitetin më sakt mendor të djeshëm, gjë që do të ndihet edhe në mënyrën se si do të komunikojnë sot, po njëkohësisht në mënyrën se si do të pozicionojnë. Nuk ka vend për përplasje, nuk ka vend për shere. Atje ku ka shere, thjesht buzëqeshim, kthejmë kurrizin dhe largohemi. Nëse duam që të ruajmë ekuilibrin, këtë gjë duhet të bëj edhe ujori në ditën e sotme. Ndërkohë që peshqit janë optimist, pavarësisht motit që nuk është shumë i dëshirueshëm moti me re tek peshqit, do të jenë optimist dhe do të shoqërohet edhe me pak harxhime më shumë se ç'duhet, për të marrë pak më shumë me veten, pra kanë atë ndjesinë e mirë që duhet të marrë me të mira veten time. Faleminderit. Kujdes drejt fundit të muajit me portofolin peshqit. Peshqit, kujdes me portofolin. Meri, si gjithmonë, na sollë shumë pozitivitet në studio. Jashtë peshqi? Unë nuk e sjell, unë e gjej këtu, kështu që. Po shihim bashkërisht nesër në të njëjtën orë në të njëjtën studio. Për të gjykuar planetet dhe si rrotullohen rreth nesh. Nuk u gjykojmë, thjesht përpiqemi të marrë të gjejmë atë që na kemi nevojë brenda vetes. Faleminderit Meri, tashmë jemi në rubrikën e fundit me një Lug dhe Pirun. Kemi një pjatë tjetër nga shefi jon Ruben Sigjata. Dhe nga kuzhina greke. Dhe nga kuzhina greke, normalisht jemi në javën e kuzhinës greke. Shpresojmë merrni Lug dhe Pirun me vete, hani dhe gatuani dhe na ndiqni neve. Shihemi nesër prapë.